Me të arty të mungojnë fëmit. Po shumë, shumë. Mungojnë fëmit, nëse jo gruja. Kush më shumë i madh dhe i vogël? Gjithë, gjithë, gjithë. Të tre. Të tre. Mund mi thosh emra? Si quhen? Hajde këtu. Hajde këtu. Hajde, mos më bë. Hajde këtu. Hajde. Mi thuj që ke emra. Pari, dyti, treti, dhe pa shabar, se je i trullos të shi nga mërzitja. Jam humbur. Nuk ka problem, mere vetë. Jam humbur. Êshtë normal. Jam humbur. Kam harru shumë gjojnë unë këtu mërejnë. Lorena, Erona dhe Lorent. Së ndrejten, kam shkuja, kam përmisu e hemlin pak, kam dosh me arregullu, po mu ma kam pranu lejen me leqë. I kam thonë nuk më pëlqen hemlin, Erona ven janë një e, po araban e Erona, e kam ba Erona. Ma kam pranu drejten, ma pranu me leqë, po thonë ban. Ban, thonë sa vajza e mitur edhe i lejohet nga pëlqimi, dy prind vendrimi emrit. I andrum, ja përmisu, në faktikisht një shkrujnë. Mi fjallë sa po kuptoj, unë të më tretë se mungojnë kalamaj. Po, shumë, shumë. Shumë. Se mua grua mund bëhet çdo kush, mua e dashur mund bëhet çdo kush. Normal. Po nuk e kam pranuar mua ende askën, se nuk kam gjetë personin e duhur. Po... Kam nevojë ta gjej, por nuk e kam gjetë. Gjithë më thonë pse vet, pse vet, pse vet, pse vet këtë kritik më bojnë. Po nuk e kam gjetë ende personin e duhur. Pse nuk flet me vjerrin tat, sikur ta krijoj një takim vetëm me fëmijët paktën. Me që ti po të vret mungesën. Nuk shqetësohu, po, të paktën ti ke fëmijën afër. Se ti më thuash burrimi. Se për dash pa, pse pse pa dashuri, për dashuri nuk ka se ka vdek dikush. Jo. Jo. Njerë i zhuar jeton edhe vetëm. Bravo. Po. Ke provu të flasësh me vjerin tatë sa me taku kalamajt? Po më hanë i mu, po më hanë. Po më hanë. Si me qa kuptim? Nuk mund dhe me të ndihmu, ka thonë nuk ka vajzë në shpitemi. Shpitime, nuk ka vajzë. Ashtë jashtë. Ashtë jashtë. Jashtë ashtë jetit, ka thonë, s'kam që të bëjë. Dhe më thonë problemi ashtë jetit madhë. Me diferencën. Largë shumë. Ndështë ta dhe largë, nuk është me gjithë një gjumë. Se dhe me thonë ka Kosova në Francë, ma aeroplan për një ore e gjysë arrinë të vendin, adresë ku do me shku. Me që më thej që vjerë jotë është njëri i mirë, momenti që gocë po, mund shkoj, ata mund shkoj ke i ati, po, po, gjithë janë mund të gjithë që se muarë sa me pakala me gjithë ma, edhe kaqë. A mund edhe dhe jo më shumë. Po, shumë mirë. Dhe dhe qka të shpegohem. Në familje në nusë sistime gjithë mua më duan. Edhe aty i kam disa kundërshtarë, po janë shumë pak. Mm-hmm. Shumë pak. Dhe më thonë vlajë sa i madhë, është kundërshtarë. Mm-hmm. Edhe motra vetë e vogërë më shqetësonë, sa shumë e lastume. Mm-hmm. Shumë e lastume, ha. Dhe më thonë si fëmije ka motrën. Banë gjesë të gjana palidhje. Që më shkojnë njerë ma mu. Po nesë, në hatëri e tjerë dhe më thonë mbulej. E mbulej. Jo sa e lastume dhe shkam një keqe. Po kështu me gjana si fmi. Gjana fmi, dhe me thonë që si ka hje në femës, që anë gru e nani, me babu të adhë që. A më në të flesë apo të alam? Jo, jo, folë, më kara mikrofoni. S'po gje mikrofoni. Po mirë. Folë, folë, se dëgjoj. Pëngën për shamot që mirët me budaliqësh. Nuk shë për shamot, po kunat e kam në dhe motre në gruas. Kunat a jota? Dysa i thonë kunat. Po, kunat është. Dhe me thonë me tradit të këne, i thonë, bë gjana kesh. Kunat quhet edhe motre. Po me një fjallë qytetare të quhet kunat. Po. Po. Mirët me budaliqësh. Sa motre ka nusja? Dy. Dy. Të madhën dhe të voglën. E voglën sa vjeqës? 30 e sa. Me ata nuk shkën dakord? Hiq nuk shkën dakord, me ata më shkën nerva. Shkën nerva më shumë. Ndëne e mu, po në, mua më shkën nerva. Nuk mirët me gjana grash, për shumë, po mirët me gjana thmish. Delë para pasqyret, shkën e vjene, silët, vërdalëse. Vitëm shef gjana që e në bukra, për shumë, jo fustani, jo këpuca, jo moda, jo parfumi, jo luksi, jo hoteli, jo plajë, jo... Prish lekë shumë. Prish lekë edhe dhe me thonë në shpenzonë burin e vetë sjellë.